Prokuroria për Krime të Rënda nis hetimin pasuror për 7 arrestuarit e laboratorit të drogës në Durrës. ABC News ka mësuar se në bazë të ligjit antimafia, prokuroria ka nisur hetimin pasuror për biznesmenat arrestuar për trafik droge në Durrës. Sipas akuzës për llogaritë të këtij hetimi, prokuroria i është drejtuar të gjithë bankave të nivelit të dytë në vend, QKR-së dhe zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme, që të identifikojnë pasuritë të arrestuarve. Krahas verifikimit të llogarive bankare, bizneseve të mundshme dhe pronave, mësohet se prokuroria kërkon dhe verifikimin e pasurisë së personave të afërm të arrestuarve. Hetuesit thonë se nga informacioni paraprak që policia e shtetit ka disponuar, rezulton se 3 nga të arrestuarit, Ajet Sulaj, Pajtim Braçaj dhe Bejto Kotaj, figurojnë pronar, administrator dhe aksioner në biznese të ndryshme, si hoteleri, turizëm dhe hidrokarbure. Me identifikimin e pasurisë dhe pronave të mundshme që disponojnë të arrestuarit e familjarët e tyre, do të verifikohen nëse ndonjë nga këto biznese janë ngritur me paratë paligjshme, të siguruara nga trafiku i drogës. Prokurorët thonë se nëse identifikohet ndonjë pasuri e tillë, ato llogari bankara apo prona do të sekuestrohen. Hetuesit thonë se në bazë të ligjit antimafia barra e provës i takon të dyshuarit, i cili nëse nuk justifikon pasurinë e biznesit të ngritur, ato prona kalojnë në favor të shtetit pas një procesi gjyqësor. Prokuroria pak ditë më parë finalizoi me arrestimin e 7 personave dhe 2 të tjerëve të shpallur në kërkim. Hetimin e nisur që në muajin qershor të këtij viti. Sipas akuzës, dyshohet se të arrestuarit, Qeri me Lutfi Xeka dhe Bejto Kotaj, siguronin dhe blindin lëndë narkotike në zonën e Shkodrës dhe Malsi në Krujës, dhe më pas me ndimin e të dyshuarit Ajet Sulaj, kjo sasi droge transportoi nga të dyshuarit Pajtim Braçaj dhe Festim Xhelilaj, që e dërgonin në vilën që ndodhet në Durrës. Në këtë vilë ajo përpunoi dhe paketoi nga dy vëllezërit Pasholari tashmë të shpallur në kërkim. Prokuroria pretendon se të gjitha veprimet e të dyshuarve janë përgjuar, vëzhguar dhe filmuar deri në momentin e arrestimit. Hetuesit thonë se është dokumentuar se të dyshuarit në 4 raste kanë siguruar dhe blerë lëndë narkotike, të cilën e kanë transportuar drejt Durrësit, nga ku do të trafikojë drejt shteteve fqinje, si Greqi dhe Itali.